Shumë qytetarë të Prishtinës që nuk janë të kyçur në ngroktorën e qytetit Termokos, po detyrohen të gjejnë alternativa të tjera për ngrokje, për shkak se shumica jetojnë në ndërtesa kolektive, ata detyrohen të ngrohen me rrymë. Kjo është mënyra se si ngrohet familia Bytyqi në lagjën Bregu i Diellit në Prishtinë. Krye familjarja thot se zakonisht deri më tani kam paguar për energji elektrike 100 deri në 120 euro në muaj, por tani me shtrenjtimin e energjis do të kenë edhe më vështirë dhe nuk kanë shpresë se në një të ardhme të afert do të kyqen në ngrohtorën e qytetit. Përves gjatë premtimi sa kanë qetë fushatas gjedhore, kanë premtu të gjithë kandidatet se kanë me u lidhë, mirë po nuk e besoj. Gjasat janë shumë dëvoke, nuk e di, nuk e besoj. S'kam shprejtë dhe atë shumë, s'pakut 2-3 vjetë jo. Nga Termokos, thonë se procesi i zgjerimit të rjetit është duke vazhduar dhe se projekti i radhës është dyfishimi i kapaciteteve. Ndërsa gati se një projekt i ri i kogjenimi do tjetë pra me këtë dyfishim e kapaciteteve, i cili do të mundësoj një zgjerim shumë masiv të rjetit të ngruesit se aj që kemi pasur dhe më tani, pasi që bëtë fjallë për dyfishim e kapaciteteve, edhe ashtu qyteti Prishtinës në rritje me këto ndërtimet kolektive, ka kërkesat pa numërta për zgjerim në rjetit të ngrues dhe me këto projekte prisim që do të ketë një përfshirje shumë të madhë të Prishtinazve në rjetin tonë të ngrues. Në kuadër të kogjenerimit, shumica e ndërtesave kolektive e sidomos ato që janë të vjetra pritet të përfshihen të gjitha në Termokos. Pritet 5 vite të ardhme, pritet që gjitha këto të përmbyllen dhe të ketë një përfshirje shumë më të madhe të konsumatorëve të fakt prishtinazve në rjetin tonë të ngrojes. Në mungesë të ngrohtorës së qytetit, përveç ngrohjes me rrymë, disa banorë në ndërtesa kolektive ngrohen edhe me drunjë.